Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka udhëtuar për në Moskë, do të marrë pjesë në paradën e fitores në sheshin e Kuq të premten, raportoi Sputnik. Më 9 maj Rusia shënon 80 vjetoren e fitores ndaj fashizmit në luftën e dytë botërore me një paradë në sheshin e Kuq në Moskë dhe nisër ngjarjesh të tjera dhe pritet të marrin pjesë më shumë se 20 lider botror. Siç është planifikuar, presidenti Vučić do të ketë gjithashtu një takim dypalësh me presidentin e Rusisë Vladimir Putin të premten. Këtë mëngjes Vučić u takua veçmas në Beograd me ambasadorin e Rusisë në Serbi Aleksandar Bocan Harçenko dhe me ambasadorin britanik Edward Ferguson. Ministri i Punëve të Jashtme i Serbisë Marko Đurić tha se edhe në seancën e këtij viti të Këshillit të Ministrave, e cila do të mbahet pas 10 ditësh, Kosova nuk do të pranohet në Këshillin e Evropës, sepse siç deklaroi ai, Serbia arriti të sigurojë mbështetjen e disa prej aktorëve kryesor nga Bashkimi Evropian. Prishtina nuk ka përmbushur asnjë nga kushtet, nuk u ka kthyer tokën e rrëmbyer serbe, nuk e ka formuar asociacionin e komunave serbe dhe mburret se as nuk e ka ndërmend ta formojë atë, thot Đurić duke folur për praninë e presidentit Aleksandar Vučić në paradën e fitores në Moskë. Đurić tregoi se ndihet i kënaqur nga fakti që serbët janë një popull që festojnë ditën e fitores mbi fashizmin. Seanca konstitutive e Kuvendit të Kosovës u ndërprej për të 12-ën herë pasi deputetët nuk pranuan propozimin e vetëvendosjes që votimi i zgjedhjes së kryetarit të Kuvendit të jetë i fshehtë. Vetëvendosja propozoi Albulena Haxhiun si kryetare të Kuvendit, e cila nuk mori numrin e kërkuar të votave në 6 përpjekje të zgjedhura. Ajo nuk ka marrë kurrë më shumë se 57 vota, ndërkohë që nevojiten 61 vota për të zgjedhur presidente e asamblesë. Një nga seancat e reja është planifikuar për të premten. Deputeti i koalicionit vetëvendosje nga radhët e Guxo Peton Feci tha se Kosova ka nevojë për një qeveri të qëndrueshme dhe jo për një qeveri kalimtare. Peci tha se emri i kryetarit të Kuvendit nuk është as pak problem dhe se duhet të shtërrohet çdo mundësi për formimin e qeverisë Kurti 3. Nëse kjo nuk ndodh, Albin Kurti duhet të dërgojë një ftesë kandidatit të Partisë Demokratike të Kosovës për kryeministër Bedri Hamzës, dhe nëse ai nuk ka zgjidhje, duhet të ketë të paktën një marrëveshje politike për shkuarjen në zgjedhje, tha Peci. Miloš Pavković nga Qendra për Politika Europiane nuk beson se udhëheqësi i lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti po përgatitet për zgjedhjet e parakohshme, sepse është i vetëdijshëm se si ai ashtu edhe partia e tij po përjetojnë një trend të rënjes të popularitetit në mesin e votuesve. Pasi fituan 10 mandate më pak në shkurt se sa herën e kaluar. Bashkëpunëtori i nisma re shoqërore Marko Milenković thotë se veprimet e deritashme të lëvizjes vetëvendosje dhe Albin Kurti tregojnë se partia tashmë ka hyrë në fushat për zgjedhje të reja dhe se ato mund të mbahen në vjesht së bashku me zgjedhjet lokale. Analisti Artan Muhaxhiri beson se Kurti nuk ka një plan të qartë se si të dalë nga kjo krizë institucionale dhe se zgjedhjet e reja do të ishin zgjidhja më e keqe për të, sepse do të ishte çudi nëse ai do të fitonte më shumë se 42% të votave të cilat i mori në zgjedhjet e shkurtit. Ministri i Punëve të Mbrëmshme i Kosovës në mandatin teknik Xhelal Sveçlia njoftoi sot se është kryer një operacion policor në veritë e Mitrovicës dhe Zveçanit, të cilën si shtotaj është zbuluar një punishte për modifikimin e llojeve të ndryshme të armëve. Sveçlia deklaroi në një postim në Facebook se në atë vend, si dhe në vendet e tjera, u gjetën lloje të ndryshme të armësh, municionës dhe armësh në procesin e modifikimit. Zëvendësdrejtori i policisë për rajonin e Veriut Veton Olshani u tha gazetarëve se u arrestuan 2 persona. Gjykata themelore në Prishtinë shtyu seancën dëgjimore për përdorimin e gazit lotësjellës në rastin e 4 ish deputetëve të cilët akuzohen për mbajtje, posedim dhe kontroll të paautorizuar të armëve, sepse e akuzuar Albulena Haxhiu nuk u paraqit në gjykatë. Në seancën e mëparshme dëgjimore Haxhiu ishte e pranishëm, ndërsa i pandehurët e tjerë mungonin.
Albolena Haxhiu Palekaj dhe 2 deputetët e tjerë u liruan fillimisht nga akuzat për posedim të gazit lotësjellës në kuvend në vitin 2016, por gjykata e apelit e rrëzoi atë vendim dhe urdhëroi një gjykim të ri. Moti nesër i paqëndrueshëm në Serbi me rreshje shiu dhe bubullima, kurse Instituti Hidrometeorologjik i Republikës lëshoi një paralajmërim për bubullima dhe fatkeqësi breshër dhe rreshje të rrëmbyeshme shiu. Temperatura e mëngjesit do të sillet nga 8 deri në 12, kurse ajo më e larta ditore nga 14 deri në 24 gradë Celsius.